Kemi media, dërshu me ordë me Cilën Gjorsh, për klonit. Klonit, veç dhe me prikë. Orta, se kom lohë, së klonit kanë orë? Po. A keni akreditim a ju? Në ha dorë krejtër me këtë. Ju, s'ka. Muni pa akreditim e ju. Na përdoj nga me për Cilën Gjorsh, sepse na është kërku. S'ka që, akreditohune dhe hajde një nesër të në tishtë një gjarje. Pa akreditim është e s'ka mundur. Mi po sot një bëna është kërku që në orë dhe në lakë. Dijen kesh, kemi edhe në politika të. A këshmi mund të pak të me pagu biletën dhe shpor me orë dhe me për Cilën Gjorsh. Jo të të jeni media, që dhemi jo nuk është të bëjmë të paguani, që dhemi jo nështë të kemi një kontrol mbi qdo mjetë dhe që shërë të të brenda. As për mes blerjes së dy biletave nuk kemi arritur që të hymë brenda dhe të përcjellim këtë gjarje, me arsyetimin se Klan Kosova nuk është akredituar. Mirë po ne, do të provojmë prap të akreditohemi si media për të parë se në qëfar mënyre është organizuar ky festival i cili zhvillohet në tokë publike dhe i cili është përkrahur nga Komuna e Prishtinës me paratet taksa paguesve.